Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Sali Berisha ka lënë të hapur mundësinë që vajza e tij Argita Maltezi të kandidojë në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Në një konferencë për mediat nga resti shtëpiak gjatë kësaj të shtune, Berisha u shpreh se nuk e di nëse Argita Maltezi e ka këtë ambicie, por theksoi se nëse ajo dëshiron primaret janë të hapura. Thëm të vërtetën, në çdo listë për mua është një lloj dhe nuk kam asnjë impresion. Për sa i përket Argita Maltezit, atë nuk e vendos unë, e vendos vetë ajo, në qoftë se dëshiron, primaret janë të hapura, edhe nuk ka asnjë pengesë, por nuk e di se ka ndonjë ambicie apo jo. Sali Berisha, i cili u mori pandehur nga SPAK për dosjen Partizani në akuzën e korrupsionit pasiv, u pyet gjithashtu nëse ka një plan B për Partinë Demokratike, nëse dënohet nga gjykata. Ai la të nënkuptohet se nuk do të rriqet, teksa u shpreh se përpjeket për të uzurpuar Partinë Demokratike do të dështojnë. Mercenarët e SKAP-it përdorin përgjimin, Altin Dumani, përdor përgjimin, në shkeljet ligjeve, për të ushtruar presionin nga më të ndryshëm pengmarrëse ndaj gazetarëve, ndaj gjykatësve, ndaj prokurorëve, ndaj zyrtarëve. Përgjimet që bënë në mënyrë të ligjshme dhe përgjimet që kanë shkuar në dosje. Pra, por a futemi ne në zinxhirin e pengmarrjeve të tyre? Jo, ne nuk futemi. Ne përpiqemi të majmë ato parime që besojmë se janë të shëndosha dhe të drejta.